Unë më shamojnë mandë kërë është këthy Leo herën e dytë, Leo ardhë me deklaratën që familjarët e Leos nuk po e lojnë. Unë nuk e di që është këthy për mu bashku. Gjanat ka ndodhë mandej, e vërtet, afërsia në mes juve dyve sigurisht, por, qofse ti se ke lojnë me Lizën, në mu i me pru Leo në të apet. Bravo. Nuk po thom që e bi, po muj me pru. Sepse na po dojmë e nxerë realitetin dhe sinceritetin këtu në bisedat e juja. E që të ke pune të kësë sinceriteti, baba Valen të thamun. Unë nuk kujtoj për me nxerë sinceritetin me bua dhe kështu luga ma të mdoja, kuptohet në kuptimin e mirë fjales për të nxerë të vërtetën. Tashi, unë e është fjala që për derisa jem kun bashkë me to dhe më ka thonë du. Se më ka thonë s'li dhe me kon tjetër, okej, ato sa në ndryshojnë më në momentit, sa kam akuzua s'jerë. Por, kur unë ditën që ka pos prova dasmës, jo dasmën le t'jemi theksum të fjallë që ta kuptojnë publiku qartë. Prova dasmës, e ka pos më ndodhë, ti më ke thonë Marcel, dil jashtë sonte se s'mu i bëj dasmën ku t'jeshtë, jështë e vërtet apo s'është. Po, tashi, unë kam dalë për ty, Marcel, edhe ti më që me thonë e qita Leon jashtë, dishysh me i farë ironi e të kese. Se kam thonë me ironi, amo e kam qitë Leon jashtë, ku unë e jam konë me neva, dhe kam thonë, oke, unë e kam qitë. A, ma sa na jo duf me kërku fale, se nështë jem një kesun. A, ki qitë të jashtë, apo se ki qitë të jashtë, apo se ki qitë të jashtë. Nuk e ke problem ti që një e diku shkeq. Jo, po t'is një e shkeq, Leo, se mu një keq është ndryshë. Tashi, në govi shpak, kur unë e nëshoj shpin për ty, në vishpak, kur unë e nëshoj shpin për ty, edhe ti thuj e qita, Leo, një ashtë. Po t'is e shpin për mua, Leo, nuk e kelshu. Po që tha para 2 minuta, vë. Po t'is e kelshu, ti nështë ta ke thoj e më ka elshoj për ty, po ti e kelshu për interesat e u konë nështi gjysore dhe një orë prova dasmës. Jemi konë dhëmë gjumit. Ngo veç pak jërë, nuk jam pentium 4 shumë mësmi mëjtë më nësanët. Kretë, fije për pe. Ke thonë, thash jem të dalë, sepse e di që së që ka mujmë shë. Atër thash, jo së po du me dalë. Ta mata pak impulsin që thë. Më kape për dore të dolapje dhe më thë, Leo, dil jashtë se së më e bëj dasmë ku tjeshti këtu. Ta shi. Kur më thë që ashtu, unë në vanda ko marë qëndën edhe jam dalë jashtë. Kash, dhe me thonë jam dalë për ty, Marcel. E vërtet? Tashi. Po po. Apo së është e vërtet? E vërtet i 100%. Por, nuk e kam akuzua asë njëherë që Marcela ka boli dhe mërandë. Jo, jem kuni ndonë për saj o shrugë asaj. Asë njëherë së kam thonë pse. Sëpse o jetë a jote mëj. Por, që kam ka ardhi në atë, është më ka ardhi në atë që se ke respektu një ko. A kuptan? Jo, atë në atë moment që ti e dole dhe kjo është në prajmë, ti si ke respektu ato sene, se mënyrë që pëse në që se jeni me një person lidhje, vjen ti, ke qanë lidhje me qatë person, edhe vjen ti masaneja dhe thu, jo qështu, qështu, kjo, qështu, kjo, qështu, kjo, pëse ti pas taj më ke mojtë mu një vite gjysë, që se ty unë e të kam dole keqe. Kjo është një mënyrë, jo respekt, sepse ti e mënu me mullë mu poshtë, për dhe sa ti mënu është veç me folë për mu, edhe përsenet ja për mu mënu me mqitë mu sa ma poshtë, për s'mon është me mqitë poshtë. Unë nuk e më ka du me qitë poshtë, e Marcel, nuk e veç pakirë, nuk e ka du me qitë poshtë. Okej, a është dhe vërtet në mes projemit se më ke thonë, nuk kam pëlqim për kadrin, a ma ke thonë? Po. Më ke rajtë. S'kam rajtë. Po ti